Pas një betaje disaditore për jetën, presidenti Futboll Klub Elbasani Arben Laze ka ndërruar jetë mëngjesin e kësaj së enjteje në spitalin ku ishte i shtruar për disa ditësh, si pasojë shfaqjes së problemeve kardiake dhe zemra e tij pushoi së rahuri pas një ataku kardiak. Edhe pse u nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale, Laze nuk ja doli të fitonte betejën dhe mbylli sytë për gjithmonë. Laze do të mbahet mend si presidenti legjendar që e çoi ekipin e Elbasanit në majat më të larta të futbollit shqiptar. Ishte ai njeriu luftarak që i dha jetë e përkrau ëndrat e qindra mira tifozëve me punën e palodhur për të bërë Elbasanin kampion. E sot qindra prej tyre ishin në ambientet e stadiumit Elbasan Arena ku zhvilluan homazhet për të. Të tronditur nga ndarja e parakoshme e njeriu që shumë prej tyre i ndihmoi të realizonin ëndrat, sportdashës, familjar, miq e qytetar të Elbasanit dha ngushëllimet e tyre për humbjen e Arben Lazës. Jam sa tu para jush për t'i dhënë lamtëmirën e fundit një miku tim personal, Arben Lazës, gjithashtu në emër të Federatës Futbollit dhe personalisht presidentit Duka, t'i shpreh ngushëllimin e familjes Benit, klubit Elbasanit dhe gjithë komunitetit futbollit shqiptar për kontributin e madh që ka dhënë Beni në zhvillimin e futbollit të qytetit Elbasanit, ekipit Elbasanit duke arritur në majat më të larta, duke shpallur dhe kampion. Kemi humbur një mik shumë të madh të sportit dhe gjithashtu një mik personal. Mendoj që është për vlerat e Benit do të kujtohet shumë gjatë nga gjithë komuniteti i futbollit dhe më gjerë se komuniteti i futbollit. Ngushëllime të sinqerta familjes, futbollit në veçanti. I japim familjes, mushtimet e shokëve dhe dashamirëve të tij. Dhe do të them që shoqëria bota sportit humbi një njeri, një investitor, një koloz me plot kuptimin e fjalës të zhvillimit sportit. Po nuk kemi fjalë të asnjë. Gjithë kam 20 sa vite që jam me Bendazën si president. Kam punuar 20 vite me Benin, një njeri human, një shpirt madh, një dashamirës, një që i dha futbollit Elbasanit që e ngritën plejadën ku ka qenë përpara, njëri që nuk do të vijë më Elbasanit, njëri i tillë për futbollin Elbasanit. Po na para si njëri, ka qenë njëri i shkëlqyer që gjithë Elbasani apo gjithë Shqipëria njeh si karakter që ka. Është një humbje e madhe futbolli shqiptar si president. Humbur futbolli shqiptar, një nga presidentët i cili nuk kursej asgjë për të mirën e këtij sporti, duke arritur që Elbasanin ta shpallë edhe kampion të Shqipërisë. Natyrisht që dhimbja është e madhe, jo vetëm për familjen Laze, por për komunitetin e futbollit dhe qytetin e Elbasanit. Është një president që ka histori. Ka një logo bikurris, Arben Laze do të ngjelet gjithmonë i gjallë. Pranë zemrave të tifozëve vetëm këtu. Me Arben Lazën, Elbasani arriti majën e futbollit shqiptar duke u shpallur kampion në sezonin 2005-2006 pas 22 viteve pritje. Rreth një vit më parë Laze mori sërish presidencën e klubit të Elbasanit dhe tashmë skuadra kishte filluar rimëkëmbjen. Jo vetëm botës së sportit, por gjithashtu çdo qytetari, çdo miku që e ka njohur do t'i mungoj pozitiviteti i Lazës, i cili për shumë vite do të vijojë të jetë presidenti që fitoi zemrat e lojtarëve dhe tifozëve anë mban Shqipërisë.